Mardhënia mes aktores Olta Gixhari dhe motrës së saj Gerta Gixhari u rikthye në vëmendje kur Olta u bë pjesë e Big Brother VIP Albania. Eksperjenca në këtë format dhe situatat e ndodhura kohët e fundit kanë ndikuar në gjendjen emocionale të Oltës, e cila gjatë ditës së djeshme nuk ka përmbajtur dhe ka shpërthyer në lot. Madje në disa momente ajo shprehej se dëshiron të largohej nga shtëpia. Nisur nga kjo, motra e Oltës Gerta u duk se kishte vendosur të bëjë një reagim të gjatë në rrjetet sociale, me disa fjalë që ja drejton Oltës, miqve të saj dhe publikut. Për Oltën, do doja të kisha përballë e të flisja si motra e madhe të voglës. Ndodh shpesh që motra e madhe të jetë protektive ndaj së voglës, dhe ky është rasti që të thoja dy fjalë. Sikur njerëzit të njohin siç të njoh unë. Kjo bër disa gabime, por këto gabime janë të parikuperueshme. Do doja shumë të shikoja më shpesh botën tënde të brendshme, ndjesitë tua. Mos ke frikë të shfaqesh. Je më e bukur dhe më e fort kur qesh, lëndron, qan. Unë e di sa dëshiri ke brenda vetes. Tregoje Oltën e vërtet. Ke akoma kohë. Ke marr rolin e antagonistes, por deri tani ka ardhur koha të kthehesh në protagoniste. Një shok i vërtet është ai që vjen kur të tjerët ikin. Për miqtë e Oltës, në storyn që ka publikuar Gerta, i kërkon që të tregojnë me shumë mbështetës e të tregojnë anët e mira të saj. Për miqt, ashtu si mua, Olta ka miq jashtë. Do të doja që secili prej tyre të tregonte një pjesë të vërtetës jashtë asaj shtëpie, si e njohin ata, sa janë të kënaqur me të dhe sa alegri ka sjell Olta në jetën e tyre. Kjo është koha për publikun, a thua na bën njerëz më të mirë fakti se Olta ka një urrejtje brenda vetes? A thua na bën njerëz më të mirë fakti që shikoni një nën duke qarë batutat pasardh se janë po aktron? A thua na bën njerëz më të mirë fakti që përtej çdo padrejtie që na bëhet, ne heshtim e përballë një njeriu, jemi të zotët të themi çdo fjalë. Duhet të reflektojmë, kjo na përmirëson. Por në fakt ky shkrim kaq i gjatë nuk që ka shkruar nga vetë Olta Gixhari. Kjo story është publikuar më herët nga një ndjekse fanse e Oltës në mbështetje të saj. Mesazhi u publikua edhe në llogarinë e Oltës dhe ndjekësit shkruajtën se Gerta priti 24 orë që ta postoj më pas te llogaria e saj. Pra, mesazhi nuk është nga Gerta për Oltën, por dikush tjetër, siç shihet edhe në foton më poshtë.